Zonja Osmani e përmend këtë që është diskutuar disa herë në studio dhe kjo në një farë mënyrë e konfirmon. Do të thonë që ka pas persona kërja të lartë kër përfaqësues institucional cilë kanë qenë të them kështu të rrezikuar për të futur ndonjë prej listës zezë për arsye të do të supozoja prishjes së paqes në rajon. Po mu po më duket që është interesant jo vetëm me diskutuar nëse ka qarje ose jo, e aq më pak nëse kjo qarje do të jetë e vazhdueshme apo do të ketë një parafrim, sepse ka aty besoj shumë faktorë që e ndikojnë qëndrimin e të dyja palëve. Po ajo që tha dje, a ishte dje kjo deklarata për ekonomia online e zonjës Osmani, prezidentes. Prezidenti a tha që një farë mënyre letra e zonjës Gërvalla, jo vetëm që nuk ka qenë e bashkërënduar me prezidentin, e asë konsultuar prezidentja për dërgimin asaj letre, po tha dhe ka qenë vullnet, ose ka shprej vullnet të qeverisë Republikës Kosovës, një farë mënyre, që me e zbatu një anshëm marveshën dhe me nxjerr asociacionin nga paketa e me e zbatu për me kalu këtë hapin e fundit për këshillin e Evropës, që prezidentja pas ka qenë kundër. Nuk janë kam pranu. A që prezident nuk janë kam pranu. Si pas me, ajo ka thonë, i bjen që janë kundër, por realisht unë po thëmë që asoj se janë kam pranu. Mirë, do me thonë, dhe tash, kjo, që kjo ke akuz, jo akuz, që kjo ve vrojtim nga një pozicioni lartë politikë në Kosovë, e cila jo vetëm që është pozicioni lartë, po e cila i ka të gjitha informatet e zhvillimeve në dialog, që i ka dhe kryeministri, besojnë nëse s'ka ma shumë. Dhe këtë e tha, pasi që u këthuj për shtetet të bashkuat Amerikës, pra dhe takimeve që ka pasi tjeshtë më ra. E ta shumë mendej që na që ta të me e trajtu, sepse na këtu, këgja shumë jemi shty e kemi bo debat, në debat plus, edhe në studio tjera, nëse duhet ose nuk duhet, dhe nëse do të bëj një gjithë tjera, bin kurte se nuk do të bëj, apo jo. Pra, ka qenë një diskutim këgja i gjërë, duke thënë që Albin Kurti kur nuk e nxjerr për paketës edhe kur nuk e zbaton një anshëm marveshën. Prezidentja po thotë që gati u konë. Qatë ditë. Apo jo? Letra e nxjerr, thotë. Po, letra e nxjerr. Tash pikuna ka valë letra, onë s'besej që zonja Gërvalla ka shkruar letën kryen veti. Qeveria Kosovës është shumë. Absolutisht. Do më thonë qeveria Republikës Kosovës, si pas prezidentës e Kosovës, pra si pas aliatit dhe partnerës së këti subjekti politik, e pas ka pas qëllim me nxjerr asociacionin nga paketa dhe me e zbatu një anshëm e pa zbatimin e pjesëve tjera të marrëveshjes. Mendoj që ky nuk është lajm i vogël. Tash mund dikush me thonë jo edhe prezidentja nuk po e thot vërtetën, na çështu kena me ardhur në përfundim për mua kogja i frekshëm që e vërteta është vetëm të një njeri, vetë që thot Albin Kurti është e vërteta. Që kjo i shkëndesh me qenë kogja alarm nëse mendojmë qështu përse cilin që rrezikon me mendu qështu. Pra, unë e mendoj që këtu zonja Osmani po e thot një pjesë vërtetës. E tash, unë mendoj që nëse për kur gjë tjetër, kryeministri Kurti, që s'po do me folë për qarën me zonjën Osmani, pse kemi ardhë këtu e kështu më rallë. Për që ta, e shkondesh në më deklaru. Apo jo? Sepse na... E pëtën dje? Ka që pak. E pëtën Albini? Me sa të gjova, unë nuk tha kur gjë. Tha së gjithat breshej, tha janë me dy qëshorë. Po. Falim dire shumë për informatën, po për që ta që akime thënë. Tash, ka që jo transparente kemi pas këtë kryeministër, dhe ka që të paguzim shumë me u balafaqu me të vërtetën, edhe kur ajo nuk është bashkejt favortonin e në politikë, ndodhë shpesh më smukon favortonin, sa që na kemi haru nga njëherë edhe me e kërku këtë përgjithsi nga kryeministri. Po diqysh si kur jemi normalizu me faktit që kryeministri nuk fletë në regull jemi se kjo është qase. Qysh është qase? Kjo është kryeministri këti vendi. Kjo do të me dalë me kalëgju që ka u bo me qatë letër. Pse bënëm, pse pa të vullnet me nxjerr ato? Pse thëshë nuk e nxjerr e pas taj e nxjerr?